studio me Sardi Strugan. Sardi, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë serde, mirë serde. Qina dhe gjumi. Do më thënë, është vazhdojnë sindroma e vështirë e gjithë këngëtarëve, gjithë artistëve në të orë të mëgjesit. Ti vazhdojnë ndjek traditën e mirë njohur të atyre që kanë studio që punoni si luget për natën. Vazhdojnë, vazhdojnë. Unë këtu e kam kuptu që jam i fushës artit. Kur e kuptova se nuk kur ke probleme me gjumin. Sigurisht, sigurisht. Sardi, i cili ka, domethënë, u bën vite në Klan, i dashur, domethënë që më X Factor. I rikthesh në një kot videove të vjetra, domethënë, ua, si kam qenë. Ua, ose shall, ua, last night. Shumë rrallë sepse gjithmonë po ju ktheva kështu, këto janë komentet e mia. Kam bën nam, ua, sipas kam qenë. Shi flokët tu, shi ata aty e tjerë. Flokët sidomos. Në fakt 10 vite kanë kaluar që atëherë, në 2012 më duket. Çka ka ndryshuar në këto gjatësia jo e. Edhe gjatësia ka ndryshuar për 10 vjet. Sardi konfron këtë të diel në kënga magjike. Sardi është një këngëre. Për çfarë vëm fjalë këngë Sardi? Kënga nuk ka një tekst, fillimisht nuk kam zgjedhur një këngë balad që të shpalos vokalin. Base vokalin, se kam përshtypjen që e kam vërtetuar këtë dhe kësaj radhe doja të merrja pjesë me një këngë ritmike, pak më pozitive, pak më pop, edhe teksti është i tillë, është pak më flirtues, është pak më gazmor, nuk është aq i rënd. Si zhvillon ngjarja, çka ka ndodhur? Është historia e një flirti mes një tani po e marr në veten e tretë, mes një djali dhe një vajze që shifet. Sigurisht nuk e di është dikush tjetër, po diskutojmë. Sigurisht nuk e di. Praktikisht kjo vajza po kërcen me dikë tjetër për të bërë xheloz këtë djalin, ky e fton, takohen në një cep bashk, e çojnë deri diku, po më pas kjo shkputet sepse po ndjen se po gabon. Deri ka një puthje. E kap një puthje dhe lë një shenjë në qafë. Po, po, si ka duhet kapshime për sërë, dhe zhoti. Është ka nga shumë interesante, pak më pare të gjova dhe unë si demo që kështë sërë, në kohë që vjojnë provat për në kënga magjike. Po sërë, dhe hiti ytë, pa diskutim që dhe në të momente, ngelen sytë. Sytë, po. Sytë, një këngë që shumë njerëz e kanë, e kam downloaduar, më pas shpërndar ose me WhatsApp-a, me USB-a, apo dihon si funksionon, domethënë tani. Por t'ia kurtuar njerëzve, ky është Sardi që ka kënduar pikërisht këtë këngë, më sigurisht që e din të gjithë. Dhe aktorët për çfarë gjë? Aktorët janë shumë interesant, nuk janë aktorë në të vërtetë. Janë aktorë? Jo, nuk janë fare aktorë. Janë të dy vërtet çift bashkë. Një qif shumë simpatikë dhe që unë i dua shumë. Vajzën, Idenin, e njëja prej kohës X Factor. Është kjo vajza, është fotografe shumë e mirë. Dhe e njëja kisha bërë një set në kohën X Factorit. Dhe që atëherë nuk kisha asë një kontakt me të. Mirë po pak para se të vendosja për videon, më del në Instagram një post i saj me me djalin, me... Nuk është e kërkove, dole rasisht. Jo, më kërkove, më doli kështu. Aja, do gjithon shenje zotë, ja. Vërte shenje zotë. Ti ndje për pare. Shkua i ta direkt, shkova i takova, ishin shumë të gatshëm për të bashkëpunuar. Dhe ka një detaj shumë bukur që më bëri të kuptoj se sa e donin këngën dhe se sa e donin si projekt, këtë për të marrë pjesë. Në momentin kur shkoj në shtëpi, kisha harru fare, na kishte marrë rjedha e bisedës dhe kisha harru fare ti përmendja pjesën e pagesës patjetër si aktor të videos që do ishim. Upo. Edhe i marrëm telefon, i them fal se nuk folën për pjesën e pagesës, pse më thot duhet të të paguajmë, thos. Se nuk e të direkt. Jo, i them duhet t'ju paguaj unë si rregull, jo, thot është një kënaqësi për ne dhe duke si shkëlqen në sytë vërtet në fakt të shifje. Janë aq të përfshirë në video, sa vërtet shumicën e videos, në më thënë, ja u lë atyre këtë kreditët, sepse vërtet e kam... Në fund të ditës është edhe një kujtim i bukur, ato kam bërë një videoklip që qipës. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe gjithë gjë shkoj shumë mirë. Ja, si kujtë zotë gjitha. Po, pra, po, po. Kur thonë si me dorë, kur thonë si me dorë. Fix, fix. Kur është për të bërë. Sartë, kjo nuk është pjesëmarrja jote e parë në këngën magjike, apo jo? Jo, këngën magjike kam nisur për herë të parë me një performancë me një band, kur unë isha pjesë një grupi Cyberhand.
më pas X-Factor Cyberhand. Si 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 si. Po, ka qenë një grup hard rock në atë kohë, kam qenë shumë i vogël. Aha. Madje mbaj mend se kishte një pra duhej një moshë e caktuar për të marrë pjesë te këngë amerikane. Dhe kishim vetëm njërin nga pjesëtarët e grupit që e plotëson të këtë moshën. Pjesa tjetër, domethënë u futëm në emër ti. U regjistruam në emrin e ti dhe kështu kështu bëm pjesë për herë të parë. Për çfarë viti zëri ana se kam? Për çfarë viti bëhet fjalë? Bëhet fjalë për vitin 2011. 2011, Cyberhand, ëh? Po. Dhe çfarë këngë ishte ajo? Nuk trëmbem, ka qenë një këngë hard rock e kompozuar nga Bojko Lako. Nga Bojko Lako. Domethënë nuk trëmbem, ka qenë një këngë me tremb. Ka shumë një këngë me të tremë vërtet. Po unë e kam shumë për zemër. Më vonë pas X-Factorit mora pjesë 2 vite në këngën magjike me 2 këngë të tjera. Që të them drejtën nuk jam shumë krenar për ato. Nuk jam, tani kur e kthej kokën mbrapa kuptoj gabimet që kam bërë edhe në stilistikë edhe në përgjithësi. Por gabimet janë për të përmirësuar, nuk është. Patjetër, besoj që ato gabime më kanë bërë që edhe të reflektoj. Nuk ka arsye ta kthesh kokën mbrapa. Kthe anash pak. Anash. Por ta parë të 2017 duket, në mos gaboj unë kjo. Çfarë apo jo? 2015 apo 15 nuk e di. 15 po. Si është? Aha. Ajo më tha. Ja, në kaq, ajo më tha. Po nga po. Saldo që e ka parë dhe ka dëgjuar dhe ka. Kaç sa vërtet kanë smuar njerëzit. Ndërkohë ti vet me çfarë je rritur, domethënë me çfarë rrimat? Personalisht sot e kësaj dite në fakt grupi i preferuar i imi është Coldplay. Coldplay. Coldplay, kënga Yellow, Hymn of the Weekend, Fix You, janë shumë këngë në fakt tashi. Duhet të hap katalogun edhe nuk ka një këngë që nuk dhe zgjidhje. Ti je nga të çuna që mbyllesh në dhomë e ngrihen maksimum të këndoje me sa i kishën kohë? Jo, nuk... Në fakt, për çudi në fëmijëri ose në adoleshencë, unë dilja dhe këtë gjë nuk e bëja mbyllur në dhomë, po... E bëja fogra? E bëja në lokalet ku kishim zgjedhur me një shtërinin. E marrë mundër? Po, si, jo. Shumë, që a di vargjës e këmë? Ashtë shumë, po. Po, dhe? Na kohë të i kam një qëka tjetër, unë pujem të. Si është ka? Look how they shine for you. E kam të tonalitet tjetër. And how the things could do. Oh, yeah, it was all yellow. Që më ndërë e sante? Jam fantastik. Në mërë tjetër gjojtë, po... Kam pasi kam tjetër, në kohë të lejo, jo këtë. Ti kemi të shpesh. Viva la vida. Viva la vida ndoshta mund ishte ajo. Viva la vida është ajo që me titull kush i mban mend. Kjo është shumë ritmike? Kjo është po më ritmike. Viva la vida. Po. Ja pas me demek pak spanjisht apo? Shumë sikur. Aja, aja, është, aja, gjitha. Dani, unë këtë historinë e kësaj këngës e dija dhe është shumë interesante e kam harruar. Kështu që mos dojë këtë si e zgjuar që ta... E zgjuar që në pikë të mjesit, po. E bukura është Coldplay çdo këngë kanë me një mesazh të fshehtë, që nuk është kaq i cekët, në fakt teksti është shumë i thjeshtë për të kuptuar, po gjithmonë e kanë një mesazh që duan ta përsëritin. Cili është ai mesazh i fshehtë që keti te kënga që do të sjellësh të dielën? I fshehti. Kam përshtypjen që ai kryesori është që ta shijojmë jetën edhe mos ta marrim jetën aq shumë seriozisht. Në fakt e tha që un po flas në veten e tretë, ata të dy, po mund të jetë edhe në veten e parë. Patjetër. Do të thotë se foli si për një shok domethënë. Çdo këngë që ne mund ta referojmë edhe si në vetë të tretë. Është historia jote kjo troç muhabeti. Patjetër që ka edhe pjesë të historisë time, por çdo këngë që unë e shkruaj në veten e parë ka edhe një histori dikujt tjetër. Është gjithmonë e ndërsjellë. Një mrekulli. Dhe si është më mëngjë pak këtë? Kjo është një vetë I used to rule the world. Na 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 Hymn of the Weekend, të shë e hinte. Shë e hinte. Hymn of the Weekend. Imaginoni, fundi avën. Dare, dare, se lartë duket, se lartë duket o sartë, se lartë duket weekendim.
Filogave me zaq. Po po. Filogave me. Mrekulli fare. Ta gjojin sam kurioz për ta. Vardon, unë da shkime në pak për para, sa të marrin zojt. Në sekundat e fundit të programit. Atëherë, çfarë do të thuash atyre që ndjekin? Ndjekin më shumë në Instagram, Facebook? Kam përshtypjen se në Instagram, Facebooku nuk e përdor shumë së fundi, edhe Instagramin për hir të vërtetës nuk jam nga ato të fiksuarit me ato. Por e përdor aq sa duhet, aq sa për të publikuar ato gjërat e mia dhe për të dhënë ato lajme të lidhur me muzikën. Atëherë, fanta të dielën në rreth orës 6, 6 e pak. Është Sardi. Sardi, vetëm Sardi është dhe Ardit Çuni, është dhe grupi Ledeva, Ledeva, nga Italia, që vinë nga Italia të ditën e djeg, dhe, si është jeti përbalen mes ty, si këmë tarë nga Shqipëria rritur, lindur dhe rritur këtu, dhe të huajve, muzikës huaj, që në që si përket të rëmës tënde, po që në tika? Më duket një zgjedhje shumë e mirë që ata bëjnë edhe vinë. Mendoj që bashkëpunojmë në një mënyrë shumë të mirë, lidhen kontakte shumë të mira dhe kjo është ajo që ne fitojmë gjithë. Dhe është një përballje e pastër. Është një përballje e pastër tashmë. Un kam shumë vite në fakt që po merrem me standardet e po punoj me standardet e Evropës, kështu që kjo është një konkurrencë kokë në kokë dhe më pëlqen që ta kemi gjithmonë konkurrenca me të huajt, me këto që ne gjithmonë i kemi parë më larg nesh. Në fakt kanë më larg. Tashmë nuk janë. Në fakt kanë, të vendosh janë në Moskva boj, jo, ti je me Marko Kartën duket më. Urdhra? Ti je me Marko Kartën. Po, me fitusin San Remo. Po, prit. Sardi këndon me fitusin San Remo. Marko Karta fituesi i San Remos, domethënë është fantastike. Dikur do të thotë dhe kërkoj për një foto, por tani ti je bashkë me ta. Besoj se kjo si është e bukur. Si kemi avancuar edhe ne, për hir të vërtetës edhe ne muzika në Shqipëri po ka filluar të avancojë tani edhe të kapi ritmin e botës. Do të shohim të dielën në javën e katërt të këngë magjike. Të dashur miq, Sart, të uroj suksese. Vafëmbar, lart më lart dhe e shijof këtë periudhë. E shijof. Faleminderit që u zgjove kaq herët. Faleminderit që më zgjuat. Të dashur miq, me bakfjalë ky është programi për ditën e sotme. Dëgjohemi e shikohemi sërish nesër në 7 pa 1 minutë.